demokratët në këmbë, kudo që janë, e mundimshme, e lodhshme, me sakrifica, me dhunë, me terror, dajnesh, por ne do fitojmë, ne do e përmbysim të regjimin. Ky është shtet kashte, ky është shtet droge, krimi. Kurdoni se si u shpërbë nga korrupsioni, hakër ka kudo, hakër të sulmuan dhe Kosovën, po si futën do t'i gjëmë në këmbë, se ka mbrojtje, se ka mure që mbrojnë sisteme digitale, mure digitale që mbrojnë sisteme digitale. Kurse kërë ka shpenzuar 200 milion për mbrojtje, i kanë vjedhë të gjitha në përgjepe dhe kanë në pa mbrojtje sistemet. Vjeqe shumisë i vjedhin vetë këta edhe i nxjerrin në treg. Koha i thret sot demokratët më shumë se kur. Për ngrihen në lartësinë e guximit tyre dhe të fillojmë me datën 12 betejën e madhe kundër këtij regjimi. Këto ditë të nderuar kryetarë të pranishëm në këtë sallë, bashkë me kryetarët e grupeve, bashkë me anëtarët e grupeve, duhet detyrimisht të organizoni takime në çdo blok, në çdo rrugicë, në çdo rrugë. Të bisedoni me qytetarët,